It's My Love. Emisioni It's My Love është duke pasur probleme me autor dhe prezantues. Kështu ka thënë për Insajderin, autori I këtij emisioni, Kreshnik Husaj, I njohur si Kika. Si pas ti, ky emision është ndarë në dysh. Problemet nisën në emisionin e 5, pasi u kërkua që të ndryshohet. Deri në emisionin e 4, ne kemi pasur relata të mira me zotin Maloku, deri atër kemi qenë në regull. Është ditë që Kika është prezentues, është ditë që Kika është ideator dhe është ditë që Kika është autori atij emisioni. Kika ka vendosë, do më thonë, kush mu fut, kush mu largu, do më thonë, gjithë do gjithë në kuadrë të realizimit të emisionit. Na, për me realizun këtë emisioni, kemi pagu vlera transmituese të emisionit të parë. Me realizimin e emisionit parë dhe pamjen se suksesi që ka rrit emisioni parë me njëherë ka shku në 200.000 kë, na kanë telefonu zotin Malokun telefon. Edhe kemi qenë që ta realizojmë në shtëpinë e zotin Maloku, na mi aja eksplozitetin në YouTube dhe në televizion, dhe për gjëra atina më realizu ne. Konflikti ka ndonë në emisionin e 5 televiziv, ku është kërku, do më thonë, që unë e bëj ma mirë, unë e regulloj ma mirë, unë e këfili si emision, ajo emision nuk është ardhë për të këfili, ajo emision është asi loje, shiku që mësu ma atë loje emisioni. Dhe moment që këfili të ajo emision, unë e kam të sigur që, apo të këfili të marë si pas tyre, ajo do të dështonë si emision. Sëpse Ismailovi është real, ata njerëz aty flasin pas skenar, ata njerëz aty flasin që ka ju vjen, jo mi mësuna. Pse ka thonë ajo emision, pse më u këfili emision? Nuk e di nështë atë do mu përtri ma atë emision. E ka po se ka dështu në projekte të përpashme, edhe do mu përtri me It's My Love-in. Mirë po, It's My Love-in nuk ka nevoj për ndryshime. It's My Love-in është kjo që është. Sëpse... Do të të keni qenë knaqër? Unë kam qenë I knaqër me It's My Love-in, sëpse kandidatet janë të tilë. Edhe unë nuk kam marrë dhe aty me ndryshu asë vëmendjen, asë identitetin e një personi. Unë kam marrë ato që të krijoj qiften me gjitha ato kandidatë. Ju e dini shumë mirë, reality show është reality show dhe ka qifte apo personajash ndryshëm të karaktereve ndryshme që futën këto gara. Edhe Ismailovi është show televizim, edhe reality show një të mënyrë. Mirë po dhe aty ka personajsh ndryshëm të cilet përputhëm me gjinin e kundër në këtë emision. Kika ka thënë se kjo emision të vazhdoj të transmitohet në një televizion tjetër. Ne vetëm I kemi ndarë rrugët. It's My Love-it. Emri It's My Love ligjërisht është I ati që ka kriju I pari, ati që ka regullu I pari dhe më asë një ligjë nuk e mërë asë kosh, sëpse ligjë për media thë të kjartë. Në anën tjetër janë gjitha SMS-at e që në ti kam ofru në redaksin tuaj që si ka arrit mu transmitu It's My Love-in në televizionin në First Channel, dhe më thonë është pagu gjithë dhe gjanë, edhe buka që është hangë nga konkurentat është pagu, dhe nga anën tjetër ne kemi bo vetëm shërbimin tonë për të realizuar si emision. It's My Love do vazhdanë në një kanal televiziv, që është më I fuqishëm se sa First Channel. It's My Love do vazhdanë me skenë të re, të cilin e kemi në channel në Odeonit, në studio në Odeonit, po do ketë ndryshime reciproke nësaj përket gjithdo që në It's My Love. Janë disa personaje të cilet kanë qenë të It's My Love-it, do vazhdojnë, dhe do këtë përsigurisht edhe ne do bim disa prurje të reja të cilat janë të njëjtës elit, a themi, mos jo një personat njofshëm, një personat të cilat I një publiki, po personat të cilat vinë nga njëjtë asfirë që kanë ardhur konkurentet të ri. E nëse emisioni njëjtë vazhdojnë nga pala e kundërt, atëherë Kika do t'i ndjekë rrugët ligjore pasi thekson se autorsia I takon ati. Ndërko pas këtyre problemeve, Kikës ju është blokuar edhe logaria në Instagram. Unë mram njëra ndër konkurentet Miss Pea, më ka thonë se ka është ardhë urdhër që të hapin gjërë logarin, dhe më thonë të hakojnë logarin ti, më tha kujdes. Të që kur të edin që po të mbyllet logaria, kujdesi është, dhe më thonë nuk ka asë njërë, asë një pesh aty, Edhe unë vetëm e kam bërë një lajmërim që miq, kjo llogari po thehet, do tentojnë ta rikthejmë. Unë do e rikthej qysh sonte si Instagram, por është pika më e ulët e çdo kujt që të sulmohet. Ka nga pala kundërt, nga zoti Maloki dhe pjesa e tij prapa. Sepse është thënë për shkak se ne kemi të djelë në audicione, edhe ata kanë hapë të djelë në audicione,
domethën për të na damtuar neve në audicione, domethën për na damtuar neve në aktivitetet tona, hajde të themi akontot e Instagramit. Gjithsesi unë Ismailomen kur e kam hap, nuk e kam hap me Instagram, as me njerëz të Instagramit, por gjithsesi unë kam respekt për gjithë ata njerëz që kanë shkruar në Instagram, po shqyrë është faqja e Ismailovit, domethën faqja jon official që ka vazhduar me na njëk hapin me konkurrentë që mos më ndik konkurrentë zgjënjum. Se di, është gjithka që mund për më habit, me pas gjithat karierë televizive, edhe me pas gjithat temër në skin televiziv, edhe më shty me një grup të rinjeve, edhe me vjedh një ide që më fillimisht për markë kështë me të një mu, e me pas me të këthy shpatë në dy teha, ndodhë vetëm Kosovë. Tutje Kika ka treguar sa i pengojnë kritikat nga ana e publikut. Është një temë të cilin me bëmës më sulmu dikush, unë thëmë diçka së në regullë të të ditë, do të bëmë diçka për... është bë pjesë jetës, ja bë pjesë jetës. Unë nuk mere me to, unë vazhdoj, nuk ndalëm, kam pas nga gjitha lojet, por unë e kam një moto që Kika vazhdan. Letë flitët, që do që flitët, deri sa nuk cenoj vetën. Sepse nuk cenohem nëse më cenon dikush tjetër. Kështu që derisa vetë nuk cenoj vetën, unë jam rregull, të tjerët mund të më cenojnë në çdo mënyrë, po kur e njoh vetën e vazhdoj të punoj prapë. Kandidaturën për kryeministër ai thotë se nuk e ka pas seriozisht. Kandidatura për kryeministër filloi ajo vetëm se kushtetuta e dha atë që shkojmë në zgjedhje, edhe unë një mramje, haj thash për bëj një shkrim, edhe duke ditë që drejtoj një parti politike, edhe vazhdova thash në emër Partisë Demokratike të Unitetit, unë do të jam kandidat për kryeministër të vendit. Edhe e lash në Facebook, edhe unë e kam kështu gjatë ditës një orë e gjysë gjumë. Binë gjumë unë edhe shikoj shoshin time, më kishtë në shpërndar Insajderi, më kishtë në shpërndar portale tjera, edhe tash e thash pëmbaj lojën, o futa vetë për in lojë. Jo, unë respekt për gjithë kandidatët për kryeministër. Unë nuk e synoj atë titull, sepse edhe di se asë në ndërën me Peter Pani nuk e realizoj, kështu që... Mirë po Kreshnik Husajn, së shpeti do të ashojmë si kandidat për kryetar të komunës së Pejës, ku mendon se do të korë suksese? Është diçka të cilën nuk e kisha provuar dhe nuk e provoj. Unë jam kandidat për Pejën, do të vazhdoj kandidat për Pejën, por jo për nivel qendror. Për kryetar komune? Për kryetar komune. Unë jam kandidat për PEN, do e mbaj, majnë mend, po për herë para po t'a dho ty, do e mbroj me gjeluzi ka naturën time për PEN, por jo për nivel qëndror. Nuk e di, nuk e shop vetën në këtë përbërje që është tashim.